ai që thye një qeramide dhe ngre një palë shkallë të shtëpia e ti, dënohet me burg. Vangjush Dako, që ka bërë krimin më të madh në historinë e trashëgimisë kulturore, nuk penalizohet dhe madje bëhet hero. Unë sa i them mafje me fytyrën e gjyqësorit. Mua më vjen keq për gjithë qytetarët shqiptarë, të cilët presin të marrin drejtësi nëpër dyert të gjykatave, dhe kjo është poshtërsia më e madhe që kanë ndodhur të paktën në historinë 28 vjeçare të demokracisë. Dhe është për ta ardhur keq që në Shqipëri prokurorë e gjyqtarë bëhen njësoj si avokatë. Avokatët që mbrojnë në këtë lloj investimi që është investim djalli, dhe prokurori kërkon të pushoj çështjen kur jemi në ato lloj rrethanash, nuk kanë ndryshuar asgjë. Në momenti që ne bëm kallëzim penal apo bëm kërkesë për mas sigurie, 2 muaj dhjetor janar, në shkurt filloi të lëvizë Instituti i Arkeologjisë, Ministria e Kulturës apo vetë bashkia, dhe në këto 2 muaj që janë bërë me disa shkelje penale, administrative dhe civile, në këtë moment nuk kanë ndryshuar asgjë. Atëherë, pse prokurori pranoi kërkesën tonë për të hapur kallëzim penal, ndërsa sot thotë do bëhet një projekt i ri? Çfarë nga prokurori me projektet e reja? Sigurisht arkitekt prokurori ti. Prandaj neve do të apelojmë, sigurisht që do apelohet që nesër pas nesër, pas si procedurë, por që ishte një rast shumë i mirë që shoqëria civile fitonte një kauzë që është kauza e shqiptarëve.